kur kam kënë i ri, ma kënë bles, ble prindja një jugo. Në atë kohë me duke i vetja se më shumë frajer me atë makinë. Por kjo makinë kishte një problem. Nuk këndes të pa me shtu. Njëherë kishë lënë një takim me një vajzë bukur. Kur shkova me takua, harrova, se nuk kam lez makina, lefika. Atërna, dolja pejma të kinët si gentleman. E për shëndeta, le hapa derën e makinë, se thëmë, hyrë. Mendova, hyrë në parajsën time. Kur u vendosë, mendova, kam mundet me kënë jeta me bukur. Kam jugo, le vajzën e bukur në jugo, qka duhet jetër. Kur hina në makinë pjot krenari, mundohëm me ndezë makinën, le nuk ndezë. Uff, shvarë tërpi. Me kishin bljua djeste në zeta. Ajo me thotë, qka ka makina? I thomë, përbes nuk di, kur ma pa nuk ka më ka bon këta. Po thotë, qka të bëjmë? A do në me të një mua me eshtu i makinën? Nuk me ljakre në rria e lejë thomë, jo, e shtymi vetëm. Daljun nga makina, le me vjen keq me i tha saj del jashtë. Më ma ljecua makinën, se me ndova, po milnohet e po më thotë, pse, a me ndohet se jam e shnoshu? Oh, thomë qka hjeka me prunë dherë këtu, e ta shpe frigoj, thomë me po mikë, ka me mendua se ofendova. Atëherë, filova vetëm me shty me gjithë fuqinë le krenari. Shtysha makinën le vajzën në ta. Ecja një hapë për para le dy mrapa. Me kishte ardhë koha me lënë shpirt. Në atë moment u pareqiten dy djelë moqa le me thonë, a ke nevoj me të një mua? E unë lja krenarin, le ju thomë, po ju ljutëm një monim. Le i thomë asaj vajzë, a mund të shmeda aljasht me lecua makinën pak? Ma nuk ish kohë për krenari, por me nimen e atyre djelmoqave fillova me shty makinën për para. Kur mori pak tur, kseva mas timoni me drejtua makinën le me një moment njeva një zhurmë. Le ban motori vum u lez makina, filloj me punua. O, çfarë gëzimit. Shina djerst, he mora frym, le mu duk vetja se kom rilind. Tash dikush mundet me mendua, pse po fol kjo njeri për këtë pun? Çfarë ka kjo të bëjmë me fen ton? Shkurt, kjo është një imazh e asaj që ndodh në jetën e krishterë. Njeri shkon pak për para, le pak mrapa, le mbetet pa për parimet e mla. Por ne kemi një motor shumë të fuqishëm brenda nesh. Kemi fuqin e shpirtit shenjë brenda nesh e kemi nevoj me ndez lëmec për para. Jo ma në fuqin ton, por me fuqin hynore brenda nesh. Kemi nevoj për pagzim me zjarë, me pagzimin me zjarë të shpirtit shenjë. Kjo është një premtim që Zoti na ka lënë. Gjën pagzuzi thot, unë ju pagzoj me ujë, në shenjë këthimi, por se ai që po vjen pas mejet, do në me tha Jezusi, është maj fort se unë, e vetë nuk jam ideje as t'ja zbath sandalet, ai do t'ju pagzoj me shpirtin shenjë e me zjarë. Këto janë fjalët e Gjon Pagzuesit nga Ungjilli i Mateut. Gjatë dy programeve të fundit, ne foljëm për domosdoshmërin e pagzimit me zjarë të shpirtit shajt. Por sot dëshiroj me thellua këtë mësim e domethanjen e këti pagzimi në praktik. Do me thanë në jetën tonë si besimtar. Pikës pari, nuk dëshiroj që çdo kush me konfuzua pagëzimin me zjarë me pagëzimin sakramental. Por, me
pa păgzim în ziar, nedritene iete sacramentale. Me pa si fryt i jetës sakramentale. Pagzimin e shpirti shenjt nuk është një sakrament, por është i lidhur me sakramentet e fillimit të krishterë, me sakramentet iniciale që i thonë. Në një mënyrë rinovon iniciimin e krishterë. Çka do të më tha kjo? A nuk mjafton pagzimin që kemi marrë? Po, pagëzimi që kemi marrë na shpeton. Jezusi thot se kemi nevojë më rilin nga uji dhe shpirti i shenjtë. Shën Pietri, në letrën e tij, na thot se pagëzimi na shpeton. Por pagëzimi pa përgjegjen tonë ndaj hirit të cilit marrim, mbetet cilurata të cilën kur nuk e kemi hapur. Dikush na jep një dhuratë shumë të bukur e na kur nuk e hapim. Por, me kuptua çka jam të e folë, është nevojshme me kuptua gjendje në të cilën kisha është sot, e gjendje në të cilën kisha ka ken në fillim. Në fillim të kishës, pagëzimi u administrua për territurit që u kthyen nga paganizmi. Në rast e paganizmit, ata bën një zgjedhje të lirë, le të pjekur le me një herë shpërthyen në veprime plot me fe në Jezu Krishtin. Kur kaloj kjo gjenerat e parë, pyetja u bë, çka të bëjmë me fëmin ton, a ti pagzojmë apo jo? Shkurt, u përfundua, nëse pagzimi është lurate e Zotit, atëherë fëmija, fëmive nuk ju ndalet lurate e Zotit. Vetë Jezus i tha, lëni fëmin të vinë të kun. Atëherë fëmija filluan mu pagzua në fejën e kishës, le premtimin se do të edukohën në fejë, le do të veprojnë si të krishterë, lan prindit le kumartë. Do me tha, nuk e nep masin fillim, kur ishin të rritu një që nep ajvet premtimin e mbën zhjelën, ta shbën prindja zhjelje për tonë. Në këtë situatë, personat e pagzuar filluan ma rral me shpërthyën e fejën e Jezu Krishtit, le me dëshmua se Jezusi është Zot, le me besua në mëzemër se ati e dërgoj me në shëllbua. Kjo është shumë prezent sot. Në fakt sot shumë të pagzuam dëshmojnë se nuk ka Zot. Atër pyetja është, çka ka ndodhur? A kanë marrë sakramentin? A ka kanë sakramenti që kanë marrë i vlefshëm? Teologjia katolike njeh konceptin e një sakramenti të vlefshëm, por të lidhur. Pa një me këta, sakramenti mu i me kënë i vlefshëm, por i lidhur. Një sakrament quhet i lidhur nëse fryti që duhet të shoqëroj nuk prolohet. Një shembull i kësaj është sakramenti matrimonisë, sakramenti i martesës, kur merret në mëkat mortar. Për shembull, lidhi kunor në kishë sot, e pram kanë kënë bashkëllët parim me lavire. Atëherë, ele mas që lili kunor me grua në kish vazhdoj me traltua gruan. Në këtë rast, sakramenti nuk mund më mlan ndoj hirë deri sa pangese e mkatit të hiqet nga jeta jonë, nga jeta ime, le të pendohem, le të kthehem ka Zotit. Sa po që pendohemi, le rilindim shpirtnisht, nuk kemi nevoj më atër me vun kunor, se hiri sakramentit fillon me burua në shpirtin e cilit ma nuk janë dy njerëz të ndam me mkat, por një shpirt i lillun me shpirtin e Zotit. Njerëzit atërna, kur hjeket pengesa, ljargohet të mkati, nuk janë ma dy, po të vërtet bëhën një. Sakramentet nuk janë rituale magjike, që veprojnë në mënyrë të mekanike. Po djeni e personit ose duke mos marë parasysh doj përgjegje nga anë ati, efektiviteti tyre është frut i një bashkëpunimit midis hirit e Zotit dhe lirisë të njerëjut. Shën Agostini thoshte, ai që ju krijoi pa bashkëpunimin tuaj, nuk do t'ju shpëtoj pa bashkëpunimin tuaj. Nësot kemi nevojë me bashkëpunua me hirin e Zotit
למשי תרוע יזוסי נזמרטון סימטה מירין מיקינטון. כמינבוי פרפנה קישס פורלה פרפרג'ג'ן פרסונליה דהירית שכמי מר נפגזים. נפילים את הקישס. פגזימי אישתן ינג'ריה אצ' אפוצ'ישמה, לאצ' פסור מהיר סנו קישטה נבוי פרנידשמי תפס שום ויטמס פגזימי סי תנסות. עתה עריתן נפגזים פרניסני קונברטימי תברטט, עתהר פרטה פגזימי אישתה נרינובים פרסונל לנירי לינדיה נשפירטין שיית, kurit veçë kure ke takua Zotin, thoshin, e kom takua Zotin në pagzim. Do në më thanë se hiri Zotit le përgjegjja njeriut në atë kohë u takuon të njajtën kohë. Kjo ndodhë në rast të veçanta e lësot, por prapë në rast të veçanta. Për ata, kohën e mrame, kisha ka kërkua që pagzimi nuk duhet të administrohet nëse nuk ekziston disa garanci spaktit minimale, që do të kultivohet, levjersohet pagzimi nga persona që marrin sakramentin, apo nga familjet që bjejnë fëmijën për me pagzua. Pse e kanë bënë këta? Se Jezusi na ka thënë, mos u jepni çajve gjanë e shajtaruar, as mos i qitni para derrave margaritare tuaj, që pasit i shkelin, te mos te kthehen kudër jush, et ju shqyen. Pagzimi është një margaritar, sepse është fryt i gjaku të Krishtit. Kjo është arsyeja pse ata që kanë pranuar këtë lurat nga Zoti, duhet të frymëzohen për të aktivizuar luratën që kanë marrë. Duhet me shkel prizën e me ndez dritën e cilja ka kenë e pranishme, por nuk ke kem ndezna. Me lajua luratën e Zotit me rjell në shpirtin tonë si një aromë, e se ne e me zbukurua shpirtin tonë. Kjo pa ka shumë është kuptimi i pagëzimit të shpirtit shenjtë. Predikusi njoftun Raniero Cantalamessa, nga i cili ka marrë shumë frymëzime që po ndaj në këtë shpjegim që po bëjmë sot, shpjegon se pagëzimin e shpirtin shenjtë është si një njeri që shërbehet një kafe që ka sheqerin në ta, por nuk e përzije. Ai person, dersa nuk e përzijen, pi një kafe që nuk ka shije, është e hilur, le shpejt pas aty nuk i pëlqen më ajo kafe, le ajo shije që e hilron, thot, a diçka s'du më me pi. Kjo ndoll me ata që marrin pagëzimin, por nuk veprojnë në besim për të aktivizuar ata. Besimi i tyre nuk ka shije, le ata janë të prirur të lënë fenë, sepse u jep atyre një shije të hilur, thot, pse më çua me shkuan kishe me lutje, së më ne pëshia, thot kjo punë. Pagëzimi me zjarë të shpirtit shenjtë, atër është si përzierja e sheqerit në fund të kafes. Tani kur e pijmë të njëjtën kafe, na jep knaqësi dhe dëshirojmë të kemi ato vazhdimisht. Dëshirojmë me pijë çdo ditë. Unë jam pagëzuar si fëmijë në një familje katolike. Lefeja është praktikua, si me tha, gati në mënyrën minimale. Kem celebrua do festa, kem celebrua do festat shenjtërve, do festat mlad krishterë, por kem jetua si të gjithë. Kur jam rritë, jo vetë se kom jetua jetën si të gjithë, por kom jetua ma keqë se shumë njerës. Feja për mua, nëse me ka ra ndërmend për Zotin, ka kanë vetëm një kërkes për ndim daj Zotit, në moment të vështirë kur kriosha vetit probleme. Lutja ime ka kënë, o Zot, nëse ekziston, më ndihmon. Nëse nuk më dëgjonte, çdo herë që i thosha më ndihmua, thosha vetit, ja, nuk ka Zot, nuk ekziston Zoti, që se më ndihmoj. Kom trajtua Zotin
si shërptorin tim. Atër një natë, kur kam fillua me lezua Biblën, ka ndollë një fuqi e madhe në jetën time. Krejt jeta me ka ndryshua atë natë. Një dritë e fortë është ndezë në zemrën time. Shpirti im ka gjithë kënaqësinë e Zotin. Feja katolike në Jezu Krishtin nga një barë rëndë u ba me maldja kënaqësi në jetën time. Me një herë, kom dje vetin se Zoti nuk ka shërptori im, por unë duhet me shërbye Zotin, duhet unë të vehem në shërbesën e ti. Çka nuk kam përjetua në krezmim, e kam përjetua atë natë. Te vërtet jam konfirmua në feje. Sakramenti krezmimit, apo konfirmimi, është sakramenti që zhvillon lësjel për fundimin e hirit e pagëzimit. Konfirmimi rrit dëshirën me shërbye Zotin. Ne bëhemi ushtarë të Zotit me dëshirën tonë. E përjetojmë Zotin në një mënyrë të vërtet lëtëngjall. Feja jonë nuk është ma vetëm teori, por diçka që në vetë kemi përjetuar. Gjaja më e rëndësishme në lidhje me fuqinë krijuese të Shpirtit të Shenjtë nuk është vetëm ta kuptosh, lë të shpjegosh implikimet e tij, por të përjetosh Zotin, të përjetosh Zotin në forcën e Shpirtit të Shenjtë. Atë pagëzimi me zjarr të Shpirtit të Shenjtë na mundson sot me folë të njëjtat fjalë që ka shkruar Zënësi i dashur i Jezusit Gjoni. E Gjoni në letrën e tij thot, çka dëgjuam, çka pam me sy tan, çka prekëm me duar tona, po ju shpallim edhe juve. Ringjallja e Jezusit bëhet realitet i jetës tonë. Kur mbushemi me Shpirtin e Shenjtë, ne mbushemi me dashurinë e Zotit. Nëse nuk e kemi përjetuar, elle, atë duhet me ba çka kanë bënë apostujt. Me lut për me aktivizua lluratën që na është lluruar. E kur ndodh kjo, atëherë ma nuk jetojmë në varfrinë e shpirtit, por në plotësinë e dashurisë hyjnore. Pe përfundoj me një histori të një shoku tem nga Kelmendi. Si djalë i ri ka marr rrugë të mërgimit dhe ka mri në Itali, ty me dëshirua me mri në Shtetet e Bashkuara. Do njështë që një dhe më ardhë me një mua me takua nuk kanë ardhë. Ky nuk ka pas marrë shumë pare me veti, e ka kapur uria. Mas disa diç, i ka ardhë me dek nga uria. Nga morali malësor, nuk ka dam një vjell, por ka durua urin deri në momentin që nuk ka muj ma. Atër ka shkua të një kish, dhe ka kërkua të një njeri me ilon pak ushqime, pak uj. E ky njeri ka allon diç me hangër, me pi, sa me marë vetin pak. Kur ka arritat në me takua, do njështë të njofshëm, të cilë oda me drejtua, dhe kanë fillua me drejtua për ati momentit, e kanë vetë, a je ljolla, do me hangër gjema me pia. Kju ka tha se ka marua gatin nga uria. Këta kanë fillua me qesh. I kanë tha, po kush deg uriet në Itali? I kanë tha, këtu nuk është a kriminel me hinë e store dhe me marë me hangër. Kju ka shikua me befasi dhe ja duk vetja budalë. Se ka ndaj i uritur lej gjollur tan atë kohë. Kjo është që ka ndodhë në jetën shpirtnore kur nuk aktivizojmë fenë tonë në pagëzim me zjarë të shpirtit shajtë. Jemi të gjollur dhe të uritur për dashni hyjnore, por dashnia hyjnore nallurohet në plotësi, por na nuk e kem përjetua e nuk e kem ndez
e jetojme në varfëri. Vërtet, kur më ka fol ky shoku, limjen që ki të kalua, të vdek nga uria në Itali, të pas mundësin me hi kudota e me marë me hagër ushqim, më limë në zemër. Po sa ma shumë me limën në zemër njerëzit, që i thonë vetit, jam i krishterë, jam i katolikë, shkojën meshë, por e shë njeri se janë të me vdek nga uria shpirtnore, e Zotë ju thotë, ti ke marë pagëzimin, ke luratën e shpirtit shenjtë brenda vetit, lene këtë lurat të ringjallet, ndeze luratën e shpirtit shenjtë, të ndeze shpirti yt fljak nga dashuria hynore. Atëherë, të lutemi, që të ndezemi rishtas fljak në dashurin hynore, eja shpirti shenjt, na pak zo me zjarë, eja shpirti shenjt, pastro zemrën e shpirtin ton me zjarin tëndë. Eja shpirti shenjt, e na jep hirë, që mos të jetojmë si njerëz të varfër, pa shpresë e me një uritje të madhe shpirtnore, por të jetojmë plot me zell e plot dashni, e të alurojmë Zotin tonë mbi gjithçka, se në ta është kuptimi i jetës tonë. Eja shpirti shenjt, e ndezë fjakën tënde rishtas bine. Amen. Faleminderit që shikuat me vëmendje. Nëse ju pëlqeu ky video, nënshkruaju në kanalin ton për të bashkuar me një re dëshmitarsh. Shikoni edhe videon e rekomenduar në ekran. Zoti ju bekoft.